Miq të pasqyrës shqiptare, tungjatjeta dhe mirë se erdhët në hapësirën tonë të përjashme këtu në stacionin Omni 1. Episodin e sotëm e kemi ndarë në dy segmente kryesore. Në të parin kemi të ftuar deputetin liberal të Parlamentit të Ontarios, Yvan. Ai është i njohur në komunitet për mbështetjen e madhe që dha në procesin e miratimit të ligjit për shpalljen e nëntorit, muaj i trashëgimisë shqiptare në provincë. Sot e kemi të ftuar të na flasë për propozimin e tij për të miratuar një ligj që do t'i ofrojë studentëve në Ontario ndihmë shumë planche, si në përzgjedhjen më të mirë të degës së studimit, po ashtu edhe në lehtësimin e pagesave. Kurse pjesën e dytë të nderuar teleshikues ja kemi kushtuar Xhamisë shqiptare në Toronto, e cila po kalon një periudhë vendimesh shumë të rëndësishme. Qëndroni me ne edhe gjatë 2 minutave publicitet. Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset dhe individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Përvojat dhe kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve, ylli Beqiri. Nëse jeni gati të blini shtëpinë tuaj të parë, apo një shtëpi tjetër, ose dëshironi të rinovoni kredinë ekzistuese, apo ta transferoni atë te CIBC, mos nguroni të kontaktoni zonjën Valbona Tujani, Mortgage Advisor me CIBC. I ftoj gjithë bashkëdhetarët që duan të shesin ose blejnë shtëpi të përfitojnë nga ekspertiza dhe profesionalizmi ynë, si dhe përgatitjen e shtëpisë falas. Lika Real Estate Team ju përmbush ëndrrën që të bëheni pronar. Corini's Pain Management Clinic është një klinikë shqiptare me shërbime cilësore për trajtime riaftësuese ose ndaj gjendjeve kronike. Këtu ofrohet fizioterapi, kiropraktik, terapi masazhi, bioflex me lazer, akupunktur, osteopraktik, ortotik, çorape elastike e të tjerë. Honorable Baker, first of all, thank you for being on my show. Thank you for having me. I know this is not the first time you are connecting to the Albanian community. Can you tell us more about your previous occasions? Yes, absolutely. So I've had the fortune since being elected in 2014 to work with and spend quite a bit of time with members of the Albanian community. The first thing that I had a chance to do was, over the last few years, to celebrate Albanian Independence Day every year. We celebrated that at Queen's Park. We always raise the Albanian flag there, but also to celebrate in the community as well. The other thing that I've been very busy with and working with members of the community is on the Albanian Heritage Month bill, which passed in the legislature just this fall, and now every November in Ontario is declared Albanian Heritage Month. So these are two of the major things that I've been involved with. But I have to say to the members of the community that passing a bill is very, very rare for our community, and so this is a great accomplishment, and it's a testament to the hard work of the members of the community who've worked so hard to make that happen. In December of last year, you reintroduced a private bill to the legislature, a bill that would make it easier for young Ontarians to have access to post-secondary education. What is this about, and why did you get involved? Yeah. When you think about the decision that young people make as to which college or university they go to and which program they study at that college or university, I think it's one of the most important decisions a young person makes in their life. It's up there with buying a house, buying their first house, or maybe getting married. And a lot of young people struggle sometimes to get the information they need to make a thoughtful decision about this choice. And this is very impactful, can be very impactful on their life and on their prosperity. You know, the choice of the university program or college program you choose ultimately will help determine whether you get a job, what kind of job you get. It will can influence your entire career path. And so it's very important to me that young people are able to make the right choices about which college or university and which program to choose. One of the problems we have is that young people often choose a program at a university, and then they discover that after they graduate that they can't get a job in their chosen field, and then they have to go back to school, or they have to work in a field that they don't want to be working in. And so this bill would require the government to create a website, very easy to use, where young people could go on and look up every program at every university and college in Ontario, and there'd be certain information there that they could see about each program. So for example, it would have information about access. What kind of grades does a young person need to get in? What does it cost? What kind of grants are available, for example? So a young person can determine what they can afford and whether they can get into a program. It would have information about the quality of the program,
How do current students rate the program? How do graduates of the program rate the program? And most importantly to me, it would have information about how, for each program, what are students who've graduated from that program doing today? Where are they working? What kind of jobs do they have? Are they employed at all? Are they working full-time or part-time? How much money are they making on average? I think if students had this information before they apply to university or college, they would make more informed decisions. And if they make more informed decisions, they'll have more successful careers and ultimately achieve their potential more. So my bill would require the government to create that website for young people. One of the challenges for young people in accessing university or college is that many young people can't afford to go. And if you look now at our economy, 7 out of 10 jobs, 70% of jobs require a college or university education. But there are many communities where, because young people and families can't afford to send their children to college or university, because it's too expensive, because they have to work, in many cases, in some communities, only 20% of students, young people, are applying to go to college or university. And of course, this will have a dramatic impact on their potential and on their job prospects. So what the government has done, and I'm very excited about, is that we're changing OSAP. Some of your viewers may know OSAP as a loan that you can get from the government to go to university. And right now, it's interest-free until you graduate. We're changing that. The loan will still be there, interest-free, but we're adding grants, upfront grants. So what this means now is that when a young person is going to university or college, then they can go on a government website. It's ontario.ca/OSAP, OSAP, and they can see in advance how many grants they'll be eligible for and how many loans they'll be eligible for. The grants are really fantastic. This is really important because what this means is that a young person who comes from a family that makes $50,000 or less will get the average tuition paid free. They'll get their tuition free. And even families where incomes are higher, $70,000 or $80,000 for family income, a lot of young people will still get their tuition covered for free. They'll also, and if those grants, in many cases, those grants will exceed the tuition amount, so they'll be able to take that money and use it to pay for other expenses like housing, books, computers, other living expenses, etc. Honorable Baker, as a young politician, do you think young Canadians, especially those who are second generation in Canada, have enough interest in getting involved in politics? If not, what keeps them away? Yeah, that's a great question. I think there are a number of things. First of all, I don't think that they're as active as I'd like to see them. In fact, I think people of all ages, I'd like to see people at all ages more active than they are today. But young people in particular tend to be the least active age group. Why they're inactive, I think, is a mix of things. Part of it is how we teach them in schools. I think one of the things that I've been working on and trying to urge the government to do is to strengthen our civics program. Because I think a strong civics program in classes will encourage young people to get involved in government and in politics. I think it depends a little bit about what they're taught at home. You know, I got involved in politics as a young man because my grandparents, in particular, immigrated from Eastern Europe. They came from Ukraine to Canada, and they told me how important it is that I get involved in community work and in government work, and so that's how I got involved. So I think it's a little bit has to do with people getting involved within their family. And I think the last thing is, and we as politicians have to take responsibility. You know, a young person like me, any politician of any age, needs to encourage young people, needs to foster young people, needs to create opportunities for them to get involved. So, for example, I have a youth advisory group that I hold 3 times a year approximately, and I keep in touch with young people regularly, where we meet and I listen to them, and I hear from them what they think the priorities should be, what we can be doing better for young people. And so it's a very good turnout. We have about 40, sometimes 50 people, young people who come out all the time, from high school all the way through to university age young people. And I also meet with young people at Queen's Park regularly as well. So I think creating opportunities for young people to get involved is critical, but we also need to make sure from a youngest ages we're educating young people about the importance of getting involved, because at the end of the day our democracy is only as good as the people are who are engaged in our society. Dentistja Eneida Malindi e licencuar në Kanada, së bashku me kirurgun dentar Michael Proctor, përveç trajtimeve të përgjithshme, ofrojnë edhe kozmetikë stomatologjike, mbajtëse të padukshme dhëmbësh, mbjellje, stomatologji në gjumë, shkëlqim dhëmbësh, kurora dhe ura me zirkon. Për përgatitje të bilancave financiare dhe taksave të biznesit dhe individuale, negocime CRA ose bankat, apo këshillime biznesi dhe financiare, zgjidhni profesionistin me përvojë dhe konfidencial. Cani Consulting, shërbime për korporata ose të vetpunësuar. Doni të blini apo shisni real estate?
Bardhyl Selimi me kompaninë Remax ju shërben me profesionalizëm. Për çdo shërbim në real estate, mos guroni ta kontaktoni. Për bashkëgazetarët, shërbimet e avokatit i ofron falas. Zgjidhni njeriun tuaj. AG Windows & Doors ju fton të përfitoni nga prodhimet cilësore me çmime të arsyeshme. Këtu çdo gjë prodhohet me përgjegjësi teknike dhe vëmendje ndaj blerësve. AG Windows & Doors, një biznes i suksesshëm familjar për 22 vjetësh në shërbim të familjeve shqiptare. Të dielën që shkoi më 26 shkurt para dite, në ambientet e xhamisë shqiptare të Torontos, u mbajt mbledhja vjetore e asamblesë. Në programin e ditës përfshiheshin analiza vjetore, gjendja financiare, projekti i ndërtesës së re si dhe zgjedhjet e reja, të cilat do të mbahen më 3 prill 2017. Siç do ta dëgjojmë edhe nga përmbledhja e fjalimeve të mbajtura nga imami Adnan Berbatovsi dhe kryetari Behadin Qafleshi, viti që u mor në analizë ishte në përgjithësi një vit i suksesshëm dhe që nuk shënoi asnjë incident. Kuptohet, duhet të ketë më shumë aktivitete. Sa i përket aktiviteteve kemi për qëllim dhe kjo duhet të reflektojmë me përgjigje nga ana e xhamatit. Neve kemi vullnet të ndëruar xhamatli të punojmë. Kemi vullnet të bëjmë ndeja, kemi vullnet të bëjmë organizime. Mirëpo, xhamati është ai i cili këto organizime i shëndron në mrekulli dhe këto organizime i shëndron në asgjë, i shëndron në hiç. Fuqia e xhamatit, fryma e xhamatit është ajo e cila i ngjall organizimet kur organizohen ato nga xhamia dhe gjithsesi nga aktivitetet që kanë të bëjnë pra nga bordi i xhamisë. Prandaj kemi një moto sot dhe kam një lutje tek të gjithë ju të nderuar të pranishëm që të konsiderojmë thirrjen e xhamisë si të shejt ose obligim që duhet kryer. Xhamatit kuptohet i kryen të gjitha shërbimet në të gjitha aspektet konform rregullorës së xhamisë. Nuk ka ndodhur që dikush të na thirr për diçka, të na thirr për ndonjë shërbim, qoftë ai shërbim edhe që ka të bëjë me familje, jo shërbim që ka të bëjë fetar, po shërbim familjar, shërbim jashtë ndoshta edhe profesionit ton. Mirëpo, ka një hall, ka një dert, nuk ka njeri që i kemi thënë jo, ose që i kemi refuzuar, ose që i kemi ignoruar, nuk ka njeri deri me tani, elhamdulillah, gjatë gjithë kësaj kohe, e do vazhdojmë kështu, sepse kjo është obligimi i jonë krahas ose karshi shoqërisë tonë shqiptare, besimtare, muslimane edhe të tjerë. Sa i përket mësim besimi mbahet i rregull. Në rënd të parë të nderuar xhamatli, e praktikojmë atë që nxënësit të cilët vijojnë mësim besimin, pra kemi filluar ta praktikojmë realisht që tua mësojmë dikun 10 deri në 15 minuta leximin shqip. Ne si kryesi e kemi dhënë kontributin, jemi munduar dhe do të mundohemi edhe më atje derisa të mundë për këtë xhami. Xhamia si xhami është në kem të marra, është në rrugë të marrë, është në punë të marrë. Për ditës e kemi marrë neve kryesin, spari, ndoshta ju marrë pak kohë, po të ma bëni Allah, nëse duhet të ndërpresë. Na u hap problem me shkurjen e imamit. Neve për nëndori, deri në prill, këtë xhami e kemi majtur me vullnetar. Lirisht mund t'i përshëndes para të gjithëve, ku shumë një përkrahjet madhe na ka dhënë Xhamia Liu, po ashtu Rasimi dhe shumë tjerë. Nëse filloj me emra, diken do t'a lë, do t'a harroj dhe do t'a zemroj. Ma mirë mos merrem me emra, po i përshëndes shumë për përkrahjen që na kanë dhënë. Punën e varrezave. Dhe varrezat është baruar një punë shumë e madhe, ku është pastruar një punë shumë e madhe, caksisht dihet se sa varreza janë të zëra, sa varreza janë të zbrazura, sa varreza janë të rejat, sa varreza janë të vjetrat. Neve kemi arrirë dhe ajo, une për herë pare mësova, i thonin ditës, por çdo varë e kemi edhe numrin, do thot edhe aty jemi të caktë. Për aty, me 25 dhjetor, i faleminderoj shumë ato që morën pjesë, po edhe juve sot për përkrahjen, se atit u aprovue rregulloria dhe u propozue me kërkesë të popullit se ka nevojë të bëjmë një ndryshim me xhami. Besoj se ajo është shumë reale. Kjo xhami, shpeshere kemi thënë, prapë them, se ekziston për 57-ës. Edhe neve tjetojmë me ato kushte për 57-ës
deri sot janë 70 vjet në pyetje. Ka erdhur koha që të bëjnë ndryshime, po ajo u vërtetue, u pa dëshira, vullneti dhe përkrahja e popullit. Ata që na dhanë a ditë shumë. Na kanë dhënë një vullnet, edhe neve jemi në drejtim. Mirë, po mas mirti do t'ju njoftoj sekretari, a përveç asaj për punën e xhamisë së re, neve e kemi zgjedhur një grup të rive, New Blood, ato janë duke punuar shumë, edhe jemi shumë afër, edhe atë lajm shpejti do ta mirëni. Mëtej, arktari Nuri Shefkiu raportoi mbi gjendjen financiare, ku shifra që tërhoqi vëmendjen më shumë ishte ajo e aseteve financiare mbi $500.000.000. Në mbledhje u diskutua edhe mbi projektin më të rëndësishëm, blerjen e një ndërtese të re më të madhe në kryqëzimin Dundas West dhe 427 këtu në Toronto. Nga pjesëmarrësit u ofrua gatishmëri e plot për të kontribuar dhe shifrat e premtuara e çojnë totalin e fondit në $300.000. Në fund u miratua një komision prej 5 vetësh që do të menaxhojë zgjedhjet për kryesinë e re. Gjithsej u pranuan 12 kandidatura për 9 vende në kryesi. Zgjedhjet e reja do të mbahen po në xhami më 3 prill 2017 nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 8 të mbrëmjes. O'Grady's Tap and Grill, një lokal i mirënjohur me pronar shqiptar, përsëri në dispozicion të tifozëve kuqezi me rastin e ndeshjes së shumë pritur të kombëtares shqiptare në futboll kundër asaj të Italisë. Ndeshja është e vlefshme për kualifikuesit e botrorit 2018 dhe zhvillohet në Palermo. Më 24 mars, ditën e premte, në orën 2:45 pasdite me orën e Torontos, do t'jenë përballë njëra tjetrës skuadra e vendit të parë në grup, Italia me 10 pikë dhe skuadra jonë që përkohësisht është në vendin e 4 me 6 pikë. Çdo rezultat pozitiv, barazim apo fitore, është i domosdoshëm për të mbajtur gjallë shpresën për kualifikim. E ku tjetër më mirë se sa te O'Grady's mund të shijohen fitoret e kuqezinjve. O'Grady's Tap and Grill dhe kombëtarja shqiptare janë tashmë një binom i pandashëm në Toronto. Për herë të parë në Kanada, këngëtarja Mariola Kachani, e ftuar nga shoqata Afat dhe nën shoqërimin e Metit, ajo vjen në mbrëmjen festive me rastin e ditës ndërkombëtare të grave që do të mbahet në Capitol Banquet Hall ditën e shtunë në mbrëmje më 11 mars. Telefononi për bileta njërin prej organizatorëve. Në çmim është përfshirë edhe darka. Jeni të mirë se ardhur.